Të marrësh paratë publike pa punuar në shtet është vjedhje. Këtu ka njerëz që marrin dy rroga. Ma, jo ça dy. Mazniku doli që merrte 12 rroga, nga lista e pagave. Po është skandal. Ujësjellësi është vetëm një rast. Thua se na i sjellin me shishe ujin nëpër shpira. Dhe si ky rast, kam folur për RTSH-n. E njëjta gjë, u skandalizuan, tha do ta mbylli. Unë s'kisha thënë kurrë ndonjëherë që ta mbyllja. Thash thjesht që Rastet e të sjell unë ty një shembull tjetër që ti kesh nga mendtë e kokës, Po, do ma të marr thuaj. një minutë. Sille. Shumë prej zonave të bregdetit në verë nuk kanë ujë. Po. E blen ujin me bote. Ujë me bote derdhet në depon e ujësjellësit dhe ujësjellësi ta faturon ujin që e ke blerë një herë sikur e ke harxhuar nga ujësjellësi. Kjo është vjedhje tipike. Po këtë po themi ne. Po këtë po themi ne. Ligjërisht është në rregull dhe Po çfarë po themi ne? Punoj sahati. Pyetja ime është pse nuk mendon për pasojën? Të unë e kuptoj shqetësimin, po të garantoj që ka mënyra, po marr vetëm një shembull. Elon Musk në Amerikë i ka dërguar një email të gjithë nëpunësve amerikanë, i tha,